Po vazhdojmë udhëtimin drejt Pragës, ashtu si që premtova, do t'jemi me miq në bordin e Boeingut, do t'jemi me një zonjushe e cila në fakt ka 2 vite që jeton në Prag tashmë, ajo punon për kompaninë ajrore Lufthansa në pozicionin Business Intelligence Specialist. Dhe jam shumë kurioze që ta pyesim edhe për sa i përket punës së saj, por mbi të gjitha për eksperiencën fantastike në qytetin e Pragës, kështu që pa humbur kohë ftojmë në një lidhje direkte Eva Sula. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Si ka filluar dita, si është koha aty? Çuditërisht sot është kohë e bukur. Ka diell, nuk është ngrohtë sepse jemi në dimër, por është mirë. Kur thua nuk qahem. Kur thua nuk është ngrohtë, kjo është tipike për Pragën apo jo? Kjo është tipike për check-in në periudhën e dimrit. Pra është normale. Përpara se të fillojmë të të pyes pakës më gjatë edhe për punën tënde edhe për check-in, unë jam kurioze të pyes edhe për udhëtimet. Cili është destinacioni që ti ke më shumë për zemër? Ai destinacioni që ti sa herë që e mendon thua, okay, këtij vendi unë do i kthehesha disa herë për ta vizituar. Unë këtë gjë e kam thënë dhe e di gjithë shoqëria ime, gjithë familja ime. Vietnami është vendi që unë do rikthehesha shpesh. Okej. Dhe e kam në plan që të shkoj edhe këtë vit. Vietnami për shkak të natyrës mrekullueshme apo edhe për lidhjet shpirtërore që i krijon njeriu me të gjitha elementet e tjera? Në fakt Vietnami për të gjitha arsyet që mund të ketë një shtet për të jetuar. Njerëzit, ushqimi, natyra, klima. Okej, për klimën jo dash. Po pjesa tjetër është një vend që unë ja sugjeroj të gjithëve që ta shohin. Zgjedhje shumë interesante në fakt. Po, më thoni? Jo, thash të paktën një herë në jetë duhet vizituar. Se pastaj herët e tjera do shkosh edhe do e vizitosh me patjetër, ashtu si po thoj edhe vetë që do i rikthehesh si destinacion. Ne gjithmonë kur udhtojmë, sigurisht kur marrim vesh që kemi miq që jetojnë atje tashmë për 2 vitesh ashtu siç jeton edhe ti, jemi shumë të lumtur sepse mund na flasësh fiks për vendin. Po ndërkohë do doja të t'ju pyesja patjetër edhe se si e keni ndjer veten në momentin që keni vendosur për të jetuar dhe a ju ka ngjitur kështu si destinacion dhe si vend për të jetuar? Unë check-in e kam njohur nga librat e Kafkës, kështu që check-ia për mua ishte një destinacion që çuditërisht unë e njihja, po nuk isha ardhur asnjëherë. Domethënë kisha bërë udhëtime jashtë shumë larg, po jo në check-in. Dhe në momentin që më ofrua dhe pozicioni punës, isha shumë kurioze që ta provoja. Pra mi duke folur, po më thuaj. Dhe kështu vendosa para 2 vitesh të vija këtu dhe këtu jam akoma. A ishte check-ia si në pritshmëritë tua, se kur e njeh check-in nga librat e Kafkës, njeh një anë krejt tjetër të check-is ndoshta? Njoha një anë krejt tjetër të check-is. Domethënë nuk përputheshin të dyja ç'a mbaja mend unë nga leximet e Kafkës me atë që pash. Por që të dyja janë surprizuese. Mund ta them. Nëse do përshkruante çdo gjë që e shohim ne dhe vetëm siç e shohim ne, nuk do quhej Kafka pastaj. Prandaj kishte edhe ai krimtarin e tij. Ne jemi duke folur në përgjithësi për pjesën e check-is, por unë dua të ndalem pak në Prag. Unë nuk e di nëse ti jeton pranë check-i, pa jeton në Prag apo vend tjetër dhe nëse e ke vizituar Pragën, nëse jeton në një qytet tjetër, si të zhdukur, çfarë mund të specifikoje që të ka pëlqyer? Unë nuk jetoj në Prag, jetoj në Brno. Është një qytet i dyti për nga madhësia dhe nga zhvillimi ekonomik në Çeki. Por po Pragën e vizitoj shpesh dhe këtë të shtunë madje do jem në Prag. Praga është një nga vendet më të bukura në Europë për mendimin tim. Ka një lloj energjie shumë interesante. Në çdo rrugicë që futesh ke gjëra për të parë dhe je gjithmonë i mahnitur, je gjithmonë wow. Siç e pash edhe në klipin përpara, po është qyteti majave, ka shumë maja. E vërtet. Ka shumë katedrale. Duke sigurisht i shkëputur kështu nga koha edhe nga historia se të jep një farë atmosfere shumë mistike. Është sepse këta kanë një diçka shumë të mirë që i ruajnë godinat e vjetra dhe i restaurojnë. Nuk i prishin dhe të ndërtojnë godina të reja. Ka dhe godina të reja, një ndër veçanëritë më të bukura të Pragës është që ka dhe ndërtesa të vjetra dhe ndërtesa të reja i gjenë të njëjtin vend. Kështu që kjo është ajo që magnit
në atë të qenit Prag ose një qytet në Europë. Absolutisht. Eva, jam kurioze edhe për punën tënde. Në fakt ti punon për një kompani ajrore dhe po thoja që punon në business intelligence. Çfarë mund të më thuash më tepër? Unë punoj për Lufthansën prej 2 vitesh tashmë. Një nga gjërat më të bukura që ka të punosh për Lufthansën është që mund të udhëtosh shpesh dhe lirë. Okej. Duke qenë se kemi staf. Pozicioni im që jam aktualisht është pozicioni i ri, sepse unë kam nisur si customer service. Dhe pas një viti e gjysmë, unë kalova në këtë departament që është për 6 muaj tashmë. Dhe merremi me analizën e biznesit. Okej. Në fakt duket e gjithë puna kështu shumë e bukur edhe me kaq shumë gjëra të reja për gjatë gjithë kohës. Por në fakt në të njëjtën kohë ne edhe kur po flisnim me njëri tjetrin, po shikonim disa nga fotot tua dhe vëmë re që kishe një farë syri shumë të veçantë dhe një pasion të veçantë në fakt për fotografitë që na bëri shumë përshtypje. Ndërkohë përpos njerëz që fotografoj dhe më pëlqen fotografia. Dhe ndër fotot që na pëlqyen më shumë padyshim ishin dhe për muzet. Për ta lidhur kështu edhe me temën e ditës që ne po diskutonim me njëri tjetrin, që muzet më të bukur që kemi parë që padyshim edhe Praga dhe Çekia në tërësi ka. Do doja të dija muzeun që të ka bërë më shumë përshtypje dhe që duket sikur të lëm bresa për të rikthyer edhe për ta parë her pas here. Në Çeki mua më ka pëlqyer shumë muzeu ose shtëpia muze e Gorçilës. Është në një qytet që quhet Česki Krumlov. Është një vend shumë interesant. Unë jam shumë e lidhur me pikturën dhe ai është një ndër piktorët e mi të preferuar. Kështu që deri diku arrita të ndjeja pak mënyrën e jetesës së tij në ato vite. Në atë kohë, sepse Egon Schiele kaloi një periudhë goxha të mirë në Çeki dhe u dashurua me Çekin. Gati sa u shpërngul dhe para se të vdiste ka qenë në Çeki. Dhe të gjitha këto më mblan shumë bresa, por muze këtu ka shumë. Ka disa muze iluzionesh në Prag, ka muze lufte, ka muze një ndër muzet e tjerë që unë kam parë dhe ishte shumë interesant, ishte përfundimi i letrës, do të thënë nga fillimi, po jo në do të thënë baza nuk ishte druri, baza nuk ishte pema. Ndërtoj, nuk e di me disa materiale, fatkeqësisht unë akoma nuk e kuptoj që kishte. Ja, avash. Por që ai ishte një ndër muzet shumë interesant, dhe këtu ka shumë muze që kanë vite, ose tip fabrika muze që kanë vite që janë të hapura dhe vazhdojnë ende sot e kësaj dite punojnë. Nuk kanë të njëjtin rendiment, sigurisht, por që vazhdojnë të hapura. Vazhdojnë të hapura. Shumë interesante. Çekia është sigurisht një nga ato vende që nuk do të lëm pa vizituar asnjëherë dhe besoj që pjesa më e madhe kanë vizituar të paktën një herë Çekin. Po për gjithë ata që nuk e kanë vizituar, janë një masë shumë e vogël njerëz që nuk e kanë vizituar, cila do të ishte pikërisht mund të themi kjo këshilla juaj për sa i përket tyre, çfarë nuk duhet linim pa vizituar nëse vini në Çeki? Atëherë Çekia ka shumë vende përveç Pragës. Okej, Praga është e preferuar, por mua më pëlqejnë dhe vendet e vogla. Por që për ta nisur nga Praga është, domethënë nëse nisesh nga qyteti i vjetër i Pragës, ka shumë gjëra për të vizituar, ka shumë katedrale. Në katedrale patjetër duhet të hysh edhe të hipësh lart që të shikosh edhe Pragën nga sipër. Është kështjella e Pragës, që është shumë e bukur, pavarësisht se është një rradh shumë e gjatë për të hyrë aty, sidomos nëse shkon në periudhë krishtlindjesh ose periudhë festash. Ka gjithmonë thuajse çdo 2 javë bëjnë tip organizimesh si në kohën e mesjetës. Dalin njerëzit me kuaj, me ato veshje tipike mesetare dhe të risjellin një kohë që ti ndoshta e ke parë në film ose e ke lexuar në libra. Fantastike. Një vend, një destinacion që duhet vizituar. Ti po më thoj pak më parë që e ke bërë planin që këtë vit ta vizitosh sërish Vietnamin, po përveç Vietnamit, çfarë është në listën tënde të destinacioneve? Kuba. Okej. Amerikën nuk e kam vizituar akoma, kështu që ndoshta New York, Chicago, Los Angeles. Lista që nga shumë e gjatë sapo kuptoj. Dhe me destinacione të largëta, kështu që unë jam e sigurt ne do takohemi sërish për të folur
për të gjitha këto destinacione. Të falenderojmë pafund që ishe sot me ne në udhëtim. Të përshëndesim dhe do takohemi në check-in tani. Ju pafshim, faleminderit. Ju pafshim. Përshëndetemi me Evën pasi morëm edhe këto detaje për të gjithë jetën në check-in dhe për vendet që duhet të vizitojmë sapo të arrijmë atje. Ne po vazhdojmë udhëtimin drejt Pragës, ju vazhdoni të jeni në Boeing 104.6.